Shqipëria dhe disa vendet të tjera të rajonit gjenden prej rreth 2 vjetësh në një projekt I cili synon fuqizimin e vendeve, kapaciteteve të vendeve për të përmirësuar raportimin lidhur me regjistrat e transferimit dhe të shkarkimit të ndotjeve të quajtur ndryshe regjistrat PRTR. Është një proces I rëndësishëm I cili edhe në nivelin evropian do të ketë ndryshime legjislative dhe që vendet e rajonit duhet të krijojnë përgatitjen e duhur për të realizuar detyrimet që ky protokoll I Konventës së Arkusit ju ngarkon. Regjistrat e shkarkimit të ndotjeve janë një mjet I rëndësishëm për të fuqizuar jo vetëm institucionet e vendit dhe operatorët që bëjnë shkarkime të ndotjeve në ajër, ujë dhe në tokë, por edhe organizatat e shoqërisë civile që mund të përdorin të dhëna të këtyre regjistrave të aksesueshme publikisht për të krijuar procese avokimi, për të krijuar procese të planifikimit të qëndrueshëm të territorit, të cilat synojnë zvogëlimin e ndotjes në këto territore dhe për komunitetet që ndikojnë prej tyre. Në ndërvendet e rajonit, më të avancuar janë vendet e tilla si Kroacia, Qeshantare, PS, apo Serbia, nërko që vendet e tjera si Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali, Bosnia, janë në procesin e instalimit të software-ve përkatës dhe të trejnimit të operatorve. Takimi I datës 24 janar në Tiranë me organizatat të shoqërisë civile nga vendet e rajonit si Shqipëria, Kosova, Mali, Maqedonia e Veriut, synoi që të jetë këtyre aktorëve të shoqërisë civile njohjen për përdorimin e këtyre regjistrave si dhe dhësitë e shembuj nga rajoni për përdorimin e këtyre të dhënave. Vlerësohet që brenda vitit 2024 Shqipëria do të ketë një sistem të informimit mjedisor të integruar në faqen e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit që do të ndihmojë edhe më tej dhënien e informacionit për këta aktorë të shoqërisë civile lidhur me nivelet e ndotjes prej operatorëve industrial në vendin tonë.